Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Pas 5 muajve tension dhe bojkot, tym dhe karrige, betime dhe premtime se kur nuk do t'uleshin në negociata njëri me tjetrin, majoranca dhe një pjesë e opozitës duket se e kanë gjetur gjuhën e përbashkët. Përfaqësues të Partisë Socialiste dhe grupit Bardhi Berisha kanë dalë nga konferenca e kryetarëve me një bilanc ku bëhet fjalë për ngritjen e dy komisioneve hetimore parlamentare, përkatësisht ato për shëndetësinë dhe ai për daljen apo nxjerrjen e të dhënave të sistemit TIMS. Megjithëse dialogun me njëri tjetrin e kishin konsideruar vit të kuqe, duket se të dy kampet kanë lëshuar diçka për të arritur në këto konkluzione. Për çfarë kanë rënë dakord opozita dhe majoranca para se të shkonin në konferencën e kryetarëve dhe çfarë ka ndodhur në takimet e tyre me dyert të mbyllura? Kush fitoi dhe kush humbi nga dakordësia e arritur? Çfarë pritet të ndodhë nesër dhe pse majoranca u detyrua të bëjë një hap pas? Këto dhe të tjera do t'i diskutojmë në kryet e emisionit e mandej do të diskutojmë mbi fazën e dytë të reformës territoriale që ka trazuar pushtetin vendor. Kryeministri Rama ka kërkuar reduktim të bashkive, bashkime, por dhe një rishikim të pjesës së administratës. Çfarë plani ka kryeministri lidhur me pushtetin vendor dhe çfarë po synon të arrijë me reformën territoriale? A mund konsiderohet si e dështuar reforma territoriale e nisur në vitin 2014 dhe pse nuk u mendua qysh atëherë kjo fazë e dytë? Sa po përdoret kjo iniciativ si mekanizm për të centralizuar bastionet e votave? Kush janë bashkit që rrezikojnë të zhduken? Sot kemi të ftuar vetë ministrin e pushtetit vendor përball një paneli gazetarësh dhe ekspertësh me cilin do të flasim mbi procesin që sapo ka nisur. Pasigjes.